Oh, po, për çet pun pude, po çato, çato ke mohabet. Edhe një ngjeci karkalecë se nuk e dinte për çfarë fol. Tani duren na pet mohabetet e mëhershme, çka kanë fol 3 vjet. Çfarë kushëm ngjeci? Karkalecë. S'm kon dongë karkalecën. Ngjeci karkalecë. Çfarë do të them me kët karkalecë? Ço e kemi shprehën në Tiranë. Çfarë do të them me kët karkalecë? Ço e kemi shprehën që ngjeci karkalecë. Mos u bën shumë sa në pajisje më po fol. Karkalecën fit, mund karkalecën fit, ha. Nu e pahishme, be, t'lutëm. Qa e t'u folëm? Bënë pak me... Ngeci karkaleci, do me të më di që t'u më. Bënë pak... Ja, mos të ndërhyjën, kur t'kohë fëndë... Ma e drejtë. Po, mos të vendel... Me ato që shprejsh. E kam pa që këto kote fundit ke fillu... Ke fillu me folë kote. E me thonë ashtë të ngeci karkaleci në fëtë, morë dhëtë me torë. Kusht të më fëtë? Morë dhëtë me torë. Kusht të më fëtë? Zban. Më intrigant. Zban, bre, shime. Më intrigant. I të vjetë me fëtë shtë palirë. Më intrigant. Kusht të Kushtan fëtë, mërë? Ba pak, ma... Kushtan fëtë, mërë? Ma betë, më së shpre pali. Kushtan fëtë, mërë? Kushtan fëtë, mërë? Kushtan fëtë, mërë? Karkaleci. Të ngeci karkaleci, thash ne kemi shpreje. A shpreje? Ngeci karkaleci që nuk dimë që atë thotë. Ngeci karkaleci në fëtë. Fëtë, thore. O e shqipe, ngeci karkaleci, vazhdo, ngom, t'lut, në veç vazhdo, e drejt. Orde! Qërë e drejt edhe ndjo. Nuk mirë nga me këtë pjesë. Vazhdo në veç drejt ndjo. Se kemi ngeci karkaleci, fit ma, jenë metru. Eja, jeni... E kemi veç drejt, dire e fundit ndjo. Po, si shta kam sot. Kujdes karkaleca. Dire sot se je të bo, e pa cipi të bo në mobite. Po shpreje shpalit. Po shpreje shpalit, karkaleci në fëta ne, kënej, zban. A po dhe në fëta jo? Mërë tri jari, dhe. Po bre, po, tri jari. Ngeci karkaleci në fëci. O, zban! Ngeci karkaleci. Kujdes karkaleca. Ngeci karkaleci në fët, më i thna pa e nërmalte. E tho, bre, shqipe, besa tho. Besa që e tho, më së ndrofa. Shqipe se do dali video dhe pjasë. Do dali video, po se më interesu për video me do. Ngeci karkaleci në fët, po ti pranoja. Së më interesu me Së më interesan për asë përbajmë, jo valoj, asë zdo në këllë për shkët. Po të pakëtën më abete, zdo me këmë shprej palive. Jo, është për mërkesh për dhaja rajte. Rajte në rësit, se thatë ngeci karkalecin e fëtë. O, ane, po karkalecin është të shimi deti. Pa të që e ka po me prapavia? Ka prapavia tjetër, hajtë. Okej. A mo e ke thonë në njësi me dotë, e ka mo e ka mojnë kakujna për kërkalici. Mu kërkalici dhëtë. Po, që shtë nga? Gobi 3.000 e kërkalici dhëtë. Po e bëmër, që shtë? Goti me dojnë pension që për kërkalici dhëtë. Ma me dojnë që gjusë. Ja, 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 mu ma shonë onën me kërkalici dhëtë. Si kur me dotë i ke bo... Kuri të të ajo egoest që i këtuat, ku i dajtu ku të fati egoest, e dhe mbën e firlion të faq ka pa egoest. Oshë ma interesant. E pëse lumi të asë Niva, kure Niva dhe te? Pasha, zotin se Niva, e, ma zbambra e gore ti? E, të ngeci ka kalitë në të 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 Shkëta e shkëtë pari. Ngeci karkalecin fëtë edhe ndroj, edhe ndroj në sya nërësvej, manipulisa. Si nuk duja ka mua, si nuk duja ka mua, pis njeri, këna këtu pis. Ja se, jo po geshni, po këta e ngonë shësni, edhe mund me ditë këto... Sfindat. Paloj. Për shembull, unë e ordi, rrina në sto bashkë, edhe unë për shembull, ja thëm një fjoj që kjo e dinë, sa që shkëtë për nguci, a vëdhe. Kërë që ashtu mërë me ditë edhe kjo se ku për nguca, ja. A pishe që s'mohën në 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 tavolin të rëksenin në halëzën e i vënd. Pa, është raportet kanë drupër me dinë. Me dinë, asër finolja. Sko më... Jo, jo, po përdo më të në të shprejë e në shumë i ditë. Po, që nështë ta edhe është shprejë o vendu se që djali më në duhe. Jo, jo, s'ko në ujë me më gjesë kërë zhëmë fëtë. A me më pakërganeca. A me më pakërganeca. Jo s'fare më riko. Shpirtin ka dhim me zhjë më nuqë shtë që zhjë më nëllë. Nishtë të në vjetë në fokë kërkalenë. Kërkalenë si dhëtë. Ej, ju më nëllë. Edhe të se ke nërru qërën. Ju më smujta. Unë smujta se që shakë më do të qëjtë. Unë smujtë vetë dhe më të. Mu hëmë gjecë kërkalenë. Po që në dhe të rështë, s'ko që a fëmi të honë. Po ja, unë klasë, zarë mëse. Edhe ndroj, pa, kushtë të në fëtë. E fëtate, që ajo kemë ma fani, që e ndroj mërë në 2 sekundave. Jo, jo.
Tër shertë që nga binesën dork nominuhe, ka kaleta. Së është e hadjoli. E sya nërë si e brojnë. Jo, mos si ho. Mos blik, koga loga. Mu, ka kërkali e si blik? O, zët, e, shumë ke fani, bre. Nëse që kja nuk buhet, ne, ne. Dishtë që sa kemi apohojnë, pa shlarëm. Jo, bëzës. Maloj, bëzës, shumë sa të ke thonë. Palidhe vlo, dhe ti pace, palidhe ashtu asë cip. O ta, o ta, zemrë, ma pjetër e kakalicin fit. Mu, ba, egoist, ta që së më ka thonë. Pa tha, di krye, krye. Qëto vjeta, i ku më njështë të në vjeta, kur shalo, së dojnë, më dojnë, kakalicit ka me në fit. Tjetë të obone, mërë, ha, së pëtë vje marë, mërë. Mërë experience. Së pëtë vje marë, dha. Lebrek, në fytë e gëmija. Asë më pakri këmës me thonë, ashtë. Së pëtë vje marë, dha. Qëre, 100 njerë kina më spajtime, qëre, dëvra shpirtin më kino. Pasha, Allah, me zemër këmë kishë. Edhe ju më nëllë, kështu ju më nëllë, ju më nëllë, se ta kënë të fërë. Unë e parë që u prekë, se qërë u prekë. Po u nëllë, u nëllë, u nëllë, për një sekundë, s'ku mujtë më me mojtë vjetën, se s'mujta me mojtë vjetën, se te për e bu në reagim, ne për ta mu, pa kërkalisë. Edhe thashtë ta shqipjëm, bam, si unë atë ditë me gutë, kësoj, damëllinës, edhe s'kallojnë. Po pasha, Allah. O, pa s'kene, s'më muna me ta spigu. S'kene në matë. Me kënë e patë. I tha Shqipja, i tha, t'ka ngell, tha Karkaleci. Ngesi Karkaleci. Edhe, kjo i tha, ku ngesi Karkaleci? E i tha, ngesi Karkaleci në fëtë. Edhe kjo kjo kjo, i tha, mu, tha, po më thu, ngesi Karkaleci në fëtë. Si me dohët një të shëmën. O, pa shëtë. Në vjetha i ku më bëhët i mu me thonë Karkaleci në ngeci. A ti shëmë e keqja, që këta shënë reqë, që është një vingë të mënë. Që të vjetha i ku më bëhë, tha Karkaleci sa mu së më bëhë, asë gjatë lutët, asë para lutët, asë mas lutët. Tha e nuk e leje, tha ti tha më resë për dhja marrë. Dhoa, së të gjithë tha. Po që ashtë të bashkë, se kë këtë të full me të dhe diçka në unal, e ja bune ngeci Karkaleci, edhe këtë tha ku, a i tha në fët. Tha mu, tha po më thonë ngeci Karkaleci, edhe shumë të ku. O, marrë, lojt, ma ka në drejtë që notët. A di, ti ju ka të zesë në gjerët? Jo, prejka më lojtë që se prita. I soj me thonë ngeci Karkaleci. Saj kesi. O ti e do kënë ashtë të fërë, më unë për një nëmë. Pasha, zotë, qëre. Unë e po kieshi, po të njëtë në kështë edhe kam jemë me kojtë. Nuk i dhuë, të kujna Karkaleci. Ne, se tash më një me baj gore. Po, për një baj gore, se u halloj u prejke. Mu kesh. A më pasha halloj me rkesh ku kesha, se në qire e poshë që u prejke djoli. Dhe përsh ata u më nëvaj që më shtipër mas, edhe ju më nëmës me kesh. Edhe s'ku kësë në rrike qire në që të rrike. Shumë në dru qire, që shdru qire, kur të të kesh e Karkaleci. Ma ka ndrejtë notët me qatë. Qitem vete? Qysh ishe njëte? Unë isharo. Qysh ishte njëta jute? Qysh isharo. Bam! Me thonë ngesi Karkaleci. Ja, s'kësha qyta zarë dhja. Ha, mos profë, me thonë ngesi Karkaleci. Pa shalo. Isha si mëna isha dojnë. Jo, se kem të fojnë. Isha dojnë. Ngesi dhe Karkaleci. A, po nervëz ke odrë. E kjo është a nervëz ke odrë. Se a i tha të zanë në kështë dhe kjo ke nervëz me to. E pa isha që ke nervëz. Po në qatë moment kjo u prek shumë se a i tha të qysh ngeci Karkaleci. Alo, kur njëtë s'ko me ta rruf t'yre në balë. Pa shatë modë në zëtë. Si las drogë të qysh ngeci Karkaleci dhe t'u e këshyr. Shë t'jallin i mele. Ke i diri ala. Po të në në gru kesh. Pa shalon, ku me dit me bërshlije, me njerë që me ki gjak bërsh, kur që jesh me gru, po spreket. Nuk të ngesin Karkaleci. Që prej atje, ma kisha që s'ke këtu, prej atje ti dha. Pse, atje ula? Atje, atje ula, dhe ngesin dha Karkaleci, shtu me gesh. Kur ka thonë ngesin Karkaleci, veç ku mboni, jatë. Sto së dashë, shtu të prej. Thash se hini. E, tash kam në Ahmed, që kja, dej kur t'kjena këtu ymër me najt, që kja është lofi i këtu shet. Jo, se rezështu, adin se prita, që bëmë të qashtë. Jo, se kryto ma shnatë, në hau shumë bubë. Nështë të ju e mërë një. Nështë të ju e mërë një. Se këshë mora, mora, mora. Jo, ba, jo, ka desh me thonë ngeci e kështë, apo desh. Ja, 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 ajti se... Po që ashtë të dha? Odre dha, kjo dha kopra pa vitë jetër. Mënët me thonë atë të erpështu, ima atë shka adin. Po... Adin kështë...
Ja se më përshtin kos... Ej, a dini qysh... Merdë... U bona së të qysh... Su nervëzova, po... U mërzita të qysh pak me sa tripin e karaoke... Se shumë dok që veç u qumë... Edhe kesh shumë tre palide ta një kesh... Pasha, zote tre palide kesh... Dhe më thonë, që tu, ulla, ta kënë të debatu... A mes hitë smërë ke... Hitë që fërë kesh... O, dinë që atë momentë, me thonë... Kjo t'a shka e spjegoj, isha kes, t'a shkju fol katin që që mbush është një sa në riva, unë veç u nga rkesh, kurorën që atë moment, a moja paska leqë dhe sekund pasha Allah, se kur një cko me arru momentin, hej. O, Allah. Ilshon dhe lofi, shto. A? Ilshon dhe lofi, shto. Më kopi lofi, hëp, pa pritë më zoom. Tani e lofi shme. Pa vije mo. Mo, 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 o burë, se kur që asë të jo. Mo, po më ranë sa kur jam e thon, ngjesi ka kalesi, po më sjem tut kuptuar shtat. Mo, valla ide. Ke moment, evident. Ashtu. Çera, jo, ka kalesi në fyt. Kur ti janë tu bohaj gole? Shysh. Kur ti janë tu bohaj gole? Jo, mo son, edhe nuk e pata shumë serioz. Kur ti janë tu bohaj gole? Ku jep tu bohaj gole me ta thon, sa shonë mi thon ti bën e merr kesh. Po kur ti janë tu fol, seriozisht dy pal. Ngeci ka kalesi. Seriozisht se folëm gjysorë. Por ma mos po mirë. Pash. Jo bur, nuk ka situat. E, jo, jo, nuk po më, ajo nuk ka situat. Çe ajo fjalë nuk ka situat. Ku janë të folë seriozisht? Seriozisht kam, adres. Po se s'ke këtu. O, bal. Po se s'ke bërë ato këtu. Nuk është najsan. Zot po ta qas. Se mos bë më le besa dhe ti e bosi shqipi. Po s'asim të vura asgjë. Po jo, atë po se prita bë atë. Po ke të lasta të mund në një moment. Serioz. Mos tu i por zot. Po se prita më thon sot fjalë. Po mua bet serioz nuk e pran njëre. Ej, ka të vojën pas zot. Po s'ka dhe ajo më thon. Vetë vetë. Nuk ka, ej, pritjare. Çu shpret? Që të morem veti, që të veti, që është ishe një ti me të honë të kështë për seriozisht. O, lërë, së kërë idiot është. E di, qërë, ej. Qërë morem lo, o, e vesë për si minut. Ka dhe ka jo me ton karkalit, si diqka kështu. O, jo, be sërë për që ata angesi, ka shë karkalit, buka më shpët. Apo din është shpët. O, ne e mujmë e pas mos pajtine me si djallë. O, ne e mujmë. Ate, më është edhe reagova kesh, amon... Po, kësë ja, qëre, reagimi kesh, amon kesh super funny kesh. Në është edhe reagimi kesh, amon... Ska i momenti se me nuk, bëdën kesh. Tipik. Mo, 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 mo. E, ja, ja, si jo me ti, se qëri se... Po, jo se... Ajo ke, për që ke te për funny... Adi e mira kompletsoj është, që ke te për funny. Ke ekstrem me kish. Po, funny, mas i u tha tjetër, kujna funny. Fani, po forma, loja së s'jam e ty. Jo, na e një lejtar, po fani t'keshi une me një fjallë që ju tha tjetër person. Po, të sot cekon një të një të një të një. Jo, seriosisht jo. Në kërës të ndipë. Ngezi ka kaleci me më thonë mund t'i kush.
Isha dalë isha me nunja dhe jetë. Isha me nunja dhe jetë. Jo, nështë ta reagova, për një me nështë ta reagova se s'pedi, nështë ta reagova fali dhe nështë ta e kanë shpreja mu, për një me kemë në momentit... Ja rri, unë e në Tiranë, ja nuk e di kur njetë që shpreja se kom. Trotë, seriosisht. Pasha, zonë i dalë shpesh, kaj. Se kanë edhe durës në gjatë. Pasha, alloj që është të mdim. Durës nuk e di, në Tiranë shkaj shumë shpesh. Kur në gjesi karkalesi, kur së më ka thonë? Jena shome në mes, një kumik pa paguna, shta? Së më ka thonë gjesi të karkalesi. Se e ka di si ka thonë... Po të djoll. Ose kjo me nëjë që ja ta me prapa vina i sa fort, a bedin. A jo veç i dha që kjo diçka në unalë se... E edhe mire, pa djolli që nuk është edhe shumë... O, ati që jam sa një ma i fort. Hej, ngromni, se Shqipës ju ka prej ftyr ashtu kur ordë. Shqipës ju ka upë shirja, se se ka ditë mo që... Po, se i rodë menë sa ka thonë. I rodë menë sa ka thonë. Po, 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 sa ta sa ju kujtu. A, ikme, ikme. Po pas laloj për një mekëm, kur orë që të, ju ka prej për tyra se qatë ka ragu kë emocional, a ju në njerë ka thonë që gjerë u shpreja gabim në isa. Pasë, pasirë, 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 qështu të peke, se të kena kështë shpreje, ka thonë ku me di që ku më bëllu e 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 ku Qa shtu më kapi fjolla? Alloj, ma kanë rejt së natën që këni. Alloj! Ja, shumë shkështë. Me qëja ka motha? Mu... O, Allah! E qika ka bloku të zikë në bojë qajtë. U qurë të atje. O, në tha asat. U qurë që këtu ke santi edhe ke... Në santi puni. Edhe ajo të shka i dhe ke këtine gruja vetja me ke qaki. Në kam në gjeci, kam ka njësë vetë. Ajo qika met. E dhe ajo në pëta, për kështu dhe ashtë si shprej e në gjeci ka kaleci. U qurë sa njole, ajo pa në pëti tha. Aaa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 a
ta Sandiona në fund. Ti ban dhe. Ka me dhe në mbaj, Sandiona. Ti thoni ka më rrëtë. Mu ma bëj ke fal. E, ko argum, e. E, ko një argument. Ama mu ma bëj ke fal. Ka me shajur pelo për prime. Pa sraloni dhe ke fal. Ka me këtu prime. Zurë. A tha, a i ka thonë kjo. S'mon e më dhe një informacion. Ej, pole. O, mu ma për i ke mërë thu, e tha, tha, pëdo, e tha, tha, tha. Ej, do më thotë në gjorja, më falin, peqe një qëtë. Ej, për prime, sa jo i duhet, diçka me thonë, diçka duhet me thonë, diçka duhet me thonë, diçka duhet me thonë, diçka thabe, që, si thabe, nuk është ta ishtë nesër më hongër, asë që është e thabe, sa fjallë, lidhë ma, Jo, ishë në që më ngrës. Po që është tha, që tha? Jo, nuk është vërt i... Jo i pëlqyshëm, po nuk është vërt i... I lipdushëm! I lipdushëm! Ka ka lezë, da rrugë. Për kloza, më. E, që ka i ti, bre. E, shumë i poshtë! Shumë i poshtë! Se mu dhe mjë djali, valoj, se e kesh kuptoj shumë. O, Allah! Ti e shumë i poshtë. Kërë me bu me djali. Jes, jam i poshtë. Ja, për kje se ka ka lezë i vëtë me tonë një kështë. Më, valoj, i poshtë të burë, se pasha zotin, u pre djali, bam, qire e verdi ka ro, edhe ja ka bo, tha, mu tham gjesë, me dëmek me disa këna kalu bashk, mu tham gjesë i ka kalitësi, edhe... Ku, me të dy mu të shtëti? Edhe ka bloku për një moment, Shqibja ka bloku për një moment, se së nështë a i thash një shkara. O pasha zotin pasire, o Shqibja. Pasha të modi zët, që të morë. Asa e më ka bo. Edhe ti tha, po ju tha shpreje në gjeci karkaleci. Edhe ka ka bo dhe në fyti the. O së më i rëmë. E, me të thonë karkaleci në fyti. Sati, sati, sati për prajnë dur, i ka bo në fyti. E, a e dit... Ska një një! Në shumë i me i të kënë! A dit që a i tha? A ti kërë bërë në përlogë? Në fëtë kërë të përlogë. Sa ndjora, a di qka sa ndjora, burë, a di qka të bura jo. Unë janisa me ndusë edhe, orë t'ju këthirë, mi ka dhëtë drejtë, mi dhëtë, s'ka shkur gjëra, bërë në shpreje, s'ka kur gjëra, mëse me dhe, këtë ka të vjetë. O, Ardian, tha, ajtë, tha se me prapavi është kjo, tha, le, tha.
kjo është ideja e nxejtë djalit. Ja bëj këtu na shtatë ditë se këta kanë i dim shprehje që i ko ndryshe. Ja, bal ma shoj. Kur s'm kesh të? Do dhe tonë kur kesh, atër me mis. Ej, ati s'ka u kujmi. Qa i pas ka thonë sënë tjona? Op. Se që kjo dhe me thonë Big Brother, apo din? Se edhe që kjo dhe me thonë, qëre, ati si... Ej, parë me du,